Prej 2 muaj, Zyber Shyli, së bashku me bashkëshorten dhe 2 fëmijët në fshatin Bales të Elbasanit, jetojnë në qiell të hapur. Çatia improvizuar me tenëqeu shkatrua nga një rrebesh i shoqëruar me erë të forta në fillim të shtatorit. Prej atëherë banesa dhe 4 familjarët jetojnë mes shiut. Në datën 2 shtator bëra aplikimin. Domethënë datën 1 u prishu, në datën 2 vajta aty. Çfarë ndodhi? Pse u prish? Vetëm nga stuhia. Priu stuhia e madhe, domethënë nuk e rezistovi dot. Edhe e mori e hodhi mbi obor, mbi këto, mbi rusht. Unë nuk kam qëlluar këtu, quni me lagjen me shokët këtu, e shtruan prapë dhe i bunë gjitha ta bloqe për si prapë. Aktualisë e gjinda tepër e pabanushme. Nuk... Këto ditë që ka qënë shi? Këto ditë ka qënë shi, gjitha janë, i kam grumbulluar me ashu, i ja grumbulluar me 4 rejta tema të shi, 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 një guzhin e vogël ashtu, 4 veta e aty flem. Familja Shuli jeton me kempin e 2 fëmijëve të 2 të sëmurë dhe ka të pamundur të investojë për riparimin e objektit, ndërsa dëmi u vlerësua vetëm 40.000 lekë, para të pamjaftueshme për të riparuar çatin. Ta së gjithë tjetë, vëndë shijin në shijin mrejnë. Kështë në kalem të kam kështë si të mund, s'kam që të bëjë. Një këta, s'kam gjithë. Të flemë të poshë më dhamë e vogël e prishë. S'ka një gjithë këta kënë. Emergjencat civile vlerësuan dëmin 80.000 lekë, dhe siç parashikon ligji, dëm shpërblimi vjen 50% e dëmit, por 40.000 lekë duke se janë të pamjaftueshme për familjen Shuli, e cila jeton në qiell të hapur, duke apeluar për ndihmë.